Të dashur besimtar, keni frikën Allahut me një frikë të vërtet. Pendohuni tek Allahu subhanahu wa ta'ala para se të vijë një moment ku njeriu do ta dorëzoj shpirtin e tij, apo kur është momenti ku njeriu do të ringjallë dhe do të del para krijuesit të tij, e më tani më në ato momente nuk ka dobi pendimi. Robët e Allahut, zemrat e besimtarëve kanë nevojë të ushqehen me udhëzimet e Kur'anit, me fjalën e Allahut, me fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tamam si një bimë e cila nuk ujitet, ajo vyshket dhe shkatrohet. Kështu është robi i Allahut, sepse vetë fjala al-qalb, zemër do të thotë rrotullon, lëviz, dhe njeriu ka nevojë që ta forcojë atë me besim. Në zemrën e besimtarit nuk ka diç më të fuqishme me peshë se sa fjala e Allahut. Allahu në surën Al-Furqan na i përmend disa cilësi me të cilat veçohen të dashurit e Allahut. Virtytet e larta që i ka përmend Allahu 10 në surën Al-Furqan. Vetë fjala apo emërtimi i surës Al-Furqan do të thotë kriter që ndallon të vërtetën nga e gabuara, dritën nga udhëzimi. Lufta e Bedrit quhet lufta Al-Furqan, betejë ku janë ndallu besimtarët nga mushrikët. Kështu besimtari duhet të dallohet me morale të larta, me cilësi që i përshkruan Allahu në librin e tij. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Fillon Allahu subhanahu wa ta'ala duke i përshkru këto cilësi të besimtarëve dhe thot në librin e tij, kuptimi i ajetit: e robërit e të gjithë mëshirshmit janë ata të cilët kur ecin në tokë, ecin me një maturi, me një qetësi, me një edukat, dhe kur atyre ju flasin të paditurit, ata përgjigjen ndaj tyre me përshëndetje dhe shpëtojnë nga çdo lajthitje. Ky përshkrim i parë, Allahu i përshkruan robrit e tij, wa ibadur rahman. Robi më të vërtet duhet me qenë robi i Allahut. Tamam, sepse në mënyrë të obliguar në gjithë mi robët e Allahut, çdo sa çka ka në tokë dhe në qiell, edhe hëna dhe dielli, çdo kush ec me urdhrin e tij, por në këtë përshkrim është janë ata cilët i nënshtrohen Allahut. Wa ibadur rahman, pra robërit e vërtetë të mirë dhe të denj, janë ata të cilët yamshuna 'ala al-ardi hauna, ecin në tokë me një ecje tamam si që donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Cila është ajo ecje? Haunan, pra jo me mendjemallësi, jo me arrogancë, jo me kokë lartë, por duhet të ecesh me modesti, me maturi. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Po ashtu këtë pjesë të parë të ajetit, Allahu subhanahu wa ta'ala e përmend kur Luqmani i ka këshilluar djalin e tij, wa idh qala Luqmanu li ibnihi, pra në mesin e këtyre këshillave madhështore që ja ka drejtuar Luqmani djalit e vet, është ka thënë: wala tamshi fil ardi maraha. Mos ec në tokë me arrogancë, mos ec në tokë me mendjemallësi. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, sepse ti je njeri, dhe në këtë rast Allahu e edukon njeriun, atë që mundohet i nënçmoj njerëzit, ai që nuk i përfill urnat e Allahut, ai që përplas argumentet, ec me arrogancë, me mendjemallësi. Allahu i thot: innaka lan takhriqa al-ardha, ti s'mund ta qash tokën, dhe je njeri i vogël, nuk ke mundësi të arrish malet e larta, pra je një krijesë që nëse nuk ke iman, nuk ke besim, nuk ke as sa një peshë, sa një krah i mizës. E dini që pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka qartësuar në hadith se sikur të ishte kjo dunja me vlerë tek Allahu, aq edhe sa ka krahu i mizës pesh nëse e peshon, sikur kjo dunja me gjithë gjërsinë e saj, me gjithë ato mirësi që i ka dhënë Allahu në këtë dunja duke përjashtuar besimin, nëse e vendosin peshore, nuk kanë vlerë të Allahu,
as-sakrahu i mizës. Dhe ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, nuk do t'ja mundsonte Allahut me pi asnjë pikë ujë. Njeriu nuk do t'ja mundsonte njeriu pa besimtarit, mohuesit, kryneqit, mendjemadhit, nuk do t'ja mundsonte të pinte në këtë dunja. Prandaj kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij, hani dhargtohuni dhe pihni në këtë dunja përkusisht, pra gjitha këto të mira që i posedon njeriu në këtë dunja i ka të përkohshme. Pra cilësia e parë që na përshkruan Allahu në librin e tij, se besimtarët e vërtet janë ata të cilët kur ecin tokë, ecin me maturi, me kujdes, me kokë ulje dhe me nënshtim të plot ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kjo është Allahu tani më na qartëson se si duhet sillemi, përveç në raport me Allahun me të tjerët, në veçanti me një shtresë të ulët të shoqërisë, ata të cilët fyjnë, ata të cilët nënçmojnë, ata të cilët akuzojnë, ata që janë nivel pa edukat, pa kulturë, pa moral. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala kërkon prej besimtarve që të jemi të kujdesshëm këtë pikë, sepse hidhrimi, zemrimi, lakmia, dëshira e madhe shpeshherë njeriu e nxjerr nga të vërteta. Pra janë dy vija të rrezikshme që njeriu, sado që të jetë i mirë, mund ta devijojë nga e vërteta. Pra dëshira e madhe, dashuria e madhe ndaj dikujt t'i vërbon syt, apo e shihni kur njeriu është në edukimin e fëmijëve që ka dëmshmërinë më të madhe, aty edhe ka devijimin më të madh, sepse dëshira e madhe, mëshira e madhe ndaj fëmijës nuk e obligon faljen e namazit, apo nuk e çorton aty ku duhet çortohet. Prandaj në anën tjetër është zemrimi. Kur njeriu zemrohet, është e natyrshme kur të fynë të shqetësohesh, kur të akuzojnë të shqetësohesh, por e gjithë kjo nuk duhet të nxjerr nga etika edhe nga ajo çfarë kërkon Allahu subhanahu wa ta'ala për ty. Wa idha khatabahumul jahilun, pra ignorantët ku të flasin, qalu salama. Çfarë është kuptimi selama? Disa mendojnë se kufizohet vetëm i thonë selamu aleikum dhe mu distancu prej tij. Mirë, po selama është edhe më e thellë, është për qëllim që ti në debat me të, në bisedë me të, në përplasje me argumente ndaj tij dhe me kontakt me të, ti duhet shpetosh që të mos i bësh atij padrejtësi, që të mos dalësh nga natyrshmëria, nga edukata që kërkon Allahu dhe suneti pejgamberit alayhis salatu wassalam prej teje. Rob të Allahut. Pastaj Allahu përshkruan cilësitë e atyre të cilët dhe thot: "Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama." E robët e Allahut janë ata të cilët po ashtu gjatë natës i nënshtrohen Zotit të tyre, sujadan wa qiyama. Pra i nënshtrohen duke i ra Allahut në sejdë, duke qëndruar në këmbë, duke shfrytzuar një pjesë të natës në ibadet. Pra përveç 5 kohëve të namazit, robi duhet ta dëshmoj. Është e pakufishme çështja e ibadetit. Allahu ta ka lënë të lirë. Pra 5 kohë të namazit janë më të rëndësishmet, por që të fuqizohet kjo dhe që të dëshmosh dashurinë që ke për Allahun, patjetër robi duhet ta shtojë me vepra të mira. E një nga ibadetet më të dashura të Allahut është namazi i natës, por jo një namaz që të largon ty gjatë ditës nga ibadeti, sepse shejtani mundohet që të devijojë. Nëse nuk mund të devijoj me gjunahe, njerëzit i devijon me ibadetet të tepruara, siç kanë qenë xhavarixht, siç kanë qenë ata të cilët i kanë luftuar sahabët, saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përshkruar se namazi i tyre është aq për t'u lakmuar saqë edhe sahabët do të mahniten me namazin e tyre. Por njeriu duhet me qenë i drejtë, saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka parë bashortën e tij, Zeinab, duke falur namaz natë dhe ka vendosur një litar që kur fillon me pas vështirësia apo kur ta zën kotja, me u ka për litari dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka këshilluar që në këtë vepër nuk e don Allahu. Pra njeriu kur lodhet duhet pushoj, pra duhet të adhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala me argument dhe me mas të caktuar. Rob të Allahut, walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Po ashtu Allahu ka përmend në ajetet e tjera cilësitë e besimtarëve, që është falja namazit. Muhammedun Rasulullah. Allahu kur ka përshkruar Muhammedin alayhis salam dhe shokët e tij, Muhammedun Rasulullah. Muhamedi dhe është i dërguar i Allahut, walladhina ma'ahu, dhe ata që janë me të, pra sahabët, ashidda'u 'ala al-kuffar, ata kanë qenë të fuqishëm, qëndrueshëm përballë pabesimtarëve, ruhama'u bainahum, por
por kanë qenë të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit. Pastaj thot Allahu, tarahum ruk'an sujada, ata i shehti duke i ra Allahun në sejdë dhe duke qëndruar në kom, yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. E gjithë këtë kanë synim duke kërku mirësitë e Allahut subhanahu wa taala dhe duke kërku kënaqësinë e Allahut tebaraka wa taala. Rob të Allahut, wa ibadur rahman, dhe robrit e të gjithë mëshirshmit janë ata që përveç që ecin me modestin tokë dhe përveç që sillen me ignorantët në mënyrën më të drejtë dhe që falin namaz natë dhe që ndrojnë në këmbë duke lutur Allahut, janë ata të cilët i lutën Allahut, walladhina yaqulun, ata të cilët thonë rabbana srif anna adhab jahannam, o Zoti ynë, na largon nga zjarri i xhehenamit, inna adhabaha kana gharama, sepse ndëshkimi i zjarrit i xhehenamit është i dhimbshëm, nuk e lën njeriu as të vdes as të jetoj, është në mënyrë të vazhdueshme në ditën e gjykimit. Innaha sa'at mustaqarra, sa streh e shëmtuar është, wa muqama, sa vend i shëmtuar është zjarri i xhehenamit. Të dashur besimtar, robërit e Allahut, ata që i kanë frikën e Allahut, ata që e besojnë xhenetin dhe xhehenamin, ata që kanë besuar me lajket e tij, e kanë besuar këtë libër, i nënshtruan Allahut, përveç që i kryjnë obligimet e Allahut dhe largohen nga haramet, ata janë robë të cilët i kanë frikën Zotit dhe i lutën Allahut me shpëtuar nga zjarri i xhehenamit. Pra nuk mjafton të falesh, nuk mjafton ti thuash se unë jam besimtar dhe të mos kërkosh nga Allahu që të largohesh nga, që të shpëtosh nga zjarri i xhehenamit. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, askush nuk mund ta fitojë xhenetin me veprën e tij. Përveç illa as ti kanë thënë o i dërguari i Allahut, ka thënë as una illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu, përveç se Allahu me mëshirën e tij, an yataghammadani Allahu bi fadlin wa rahmah, me mirësinë dhe me mëshirën e tij. Pra nëse i barazpeshon fjalët dhe veprat e mira të pejgamberëve me të mirësinë që ja ka dhënë Allahu, prap nuk mund të arrijnë atë çka ta ka dhënë Allahu. Gjitha këto të mira që t'i ka dhënë Allahu, shëndetin, jetën, familjen, gjithë vetëm nëse njeriu mediton trupin e tij, numri i tyre nuk mund të arrihet. Njeriu i ka mbi 360 nyje që edhe nuk i din ku janë ato, por janë të përmendur në hadith që si njeriu duhet të bëj vepra të mira sadak, bëj vepra të mira që të jetë mirënjohës ndaj Allahut subhanahu wa taala për të mirat e Allahut. Prandaj askush s'mund të arrijë xhenetin pse e meriton, por kjo është besimi, është shkaku kryesor, tauhidi, suneti, largimi nga mëkatet dhe duke lutur Allahut me mëshirën e tij të na futë në xhenetet e begatshme. Prandaj ma khafa illa mu'min, siç ka thënë Hasan al-Basriu, ma khafahu illa mu'min, ai që friksohet ai është besimtar. Apo siç ka në argumente, dy frika nuk bashkohen dhe dy siguri nuk bashkohen. Ai i cili friksohet në dunja nuk do të friksohet në ditën e gjykimit. Ai i cili jap vetes siguri se është i shpëtuar në këtë dunja nuk do të jetë i sigurt në ditën e gjykimit. Wala aminahu illa munafiq, dhe nuk i jap siguri nga dënimi i Allahut përveç se ai është hipokrit. Ka thënë Ibn Abi Mulejka, adraktu 30 min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i kam shoqëruar, i kam takuar afër 30 për shokëve të pejgamberit alaihi salatu wassalam. Ky tabiin i nderuar i ka shoqëruar mbi 30 sahabe që kanë jetuar me pejgamberin alaihi salatu wassalam, ata të cilët janë të përgëzuar me xhennet. Kulluhum yakhafu nifaqu ala nafsi. Çdo njeri prej tyre ka frikën hipokrizisë. Çdo njeri prej tyre ka frikë se mos ndoshta ndevijon. Abu Bakr as-Siddiq al-Akbar, ai ka thënë, sikur vetëm një fjalë që ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, apo një urdhër, apo një pëlqim që kam parë nga fjalët dhe veprat e tij dhe unë nuk e veproj, kam frikë se unë do të devijoj. Aq kanë qenë të kujdesshëm praktikimin e fjalëve të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Rob të Allahut, ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, 4 gjëra njeriu në uljen e fundit duhet ta lutë Allahun subhanahu wa taala që ta mbrojë, dhe ka përmendur sprovën e Dejjalit, ka përmendur fitnën e dunjas dhe fitnën e vdekjes, dhe ka përmend po ashtu wa fitnatil
min adhabi jahannam min adhabi al-qabr, e ka përmend me kërku mbrojtje nga zjarri i xhehenamit. Pra në çdo namaz në uljen e fundit është një dua që është obligim me mësu dhe me thënë Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, o Allah më ruaj mua nga zjarri i xhehenamit. Të dashur besimtar, fala ya'manu min makrillah, nuk jap siguri askush thot Allahu vetes së tij, illa al-qaumul khasirun, përveç ata populli që janë i shkatruar dhe i prishur pa iman, pa besim. Pra të tillët thonë se unë jam vepërmir, unë kam zemrën e mirë, unë kam zemrën e pastër. A kështu kanë thonë shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ata që janë falur natën, që kanë bërë xhihad ditën, ata që kanë dhënë disa prej tyre dhe pasurinë të tërë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, asnjëherë nuk kanë thënë ne kemi zemrën e mirë. Prandaj këto thënie janë shenja kur njeriu ose ka ignorancë ose nuk e ka zemrën e mirë. Lutim Allahun subhanahu wa taala me emrat e tij të përsosur dhe cilësitë e tij të përsosura, që të na udhëzojnë rrugën e vërtetë, na bëjnë nga këta besimtar të devotshëm. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وسوء فاستغفروه الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. Falëndoj Allahun e lartësuar, salavat dhe selamet qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik. Të dashur besimtar, një nga cilësitë dhe atë virtytet që i përmend Allahu në këtë sure, në radhitje, grupin e katërt që e përmend Allahu është walladhina, dhe robërit e Allahut janë ata cilët walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Dhe në mesin atyre robërve që janë vërtet robë të gjithëmëshirshmit janë ata cilët pasurinë që ja u ka dhënë Allahu as nuk e teprojnë. Pra janë të drejtë në pasurinë që i ka begatuar Allahu, nuk e teprojnë me shpenzu aty ku është ndaluar, dhe as nuk janë koprac mos me shpenzu aty ku kërkohet. Duhet me qenë mesatar. Kjo është rruga e njerëzve të devotshëm. Pasuria është mirësi prej Allahut. Krejt çfarë njeriu e ka, fama bikum min ni'matin fi min Allah, nuk ka të mirë që e keti në jetën tënde, vetëm se kjo është mirësi prej Allahut. Nëse shihni një njeri të pasur dhe nuk është duke u kthyer në rrugën e Allahut, dije se ajo është istidraj, është duke u zhytur në mëkate, është duke u mbushur me pasuri. Nëse shihni një njeri që ka pasuri aq të madhe, pra as nuk ka smundje, as nuk ka sprova në të kësaj dunjaje, dhe shihni, mos mendoni që ai është nga të zgjedhurit e Allahut, por dini se është nga mesin atyre që Allahu është duke i ngarkuar me përgjegjësi dhe do të jetë i shëmtuar në ditën e gjykimit. Pasuria e tij do të jetë damkosje për të nesër në ditën e Kiametit. Andaj, Allahu subhanahu wa taala kërkon prej neve drejtësi me pasurinë, pra me shpenzu në rrugën e Allahut, atë që ta ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Sa i logjikshëm është ai i cili jap rrugën e Allahut, sepse ai e kuptoi se kuptoi, ai e kupton se shpërblimi i madh është Allahu, mirë nëse ka logjik, ai duhet ta kuptoj se Allahu do t'ia shtoj pasurinë e tij. A keni pa ndonjëherë në këtë dunja njëri të pasur i cili është varfruar duke dhënë, apo vetëm si ja ka shtuar Allahu subhanahu wa taala? E para që duhet i jepet pasuria për bashkëshortet, për bashkëshortin, për familjen, për prindrit, për të afërmit, pastaj njëkohësisht me shërby për ata që kanë nevojë, për xhami, për nevoja të ndryshme, për njerëz të sëmur në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe në anën tjetër mos me qenë nga ata kopracët që çdo herë pra e shpenzojnë pasurinë e tyre, ndoshta blejnë ndërtesa, blejnë banesa të ndryshme, blejnë objekte të ndryshme, blejnë tokë, blejnë veturat më të shtrejta, kur e sheh prindrin e tij, pra mund të gjesh sikur duke jetuar nga njerëzit më të varfër. Pra nuk i ka frikën Allahut subhanahu wa taala. I dhimbset pasuria për prindrit, i dhimbset pasuria me rëndon rrugën e Allahut subhanahu wa taala. I dhimbset pasuria ndoshta është ka pasuri që nuk ja din kufirin, pra nuk ka qenë gjendje me ndihmu një familje të varfër, apo nuk ka qenë gjendje me ndihmu njeriu me kry haxhin. Pra kjo është kooperacia që nuk e don Allahu subhanahu wa taala. Prandaj robët e Allahut, inshallah në javën e ardhshme, në hutbet e ardhshme do të përmendim cilësitë e përmendura që janë në Kur'an në vazhdim, wa ibadur rahman, pra të robërit të gjithëmëshirshmit. Pra sot ju përkujtojmë se këto ishin disa prej cilësive që duhet me qenë pra ata robë që ecim tokë me maturi, jemi ata robë të cilët i nënshtrohemi Allahut, jemi ata robë që kërkojmë mbrojtje nga zjarri i xhehenamit,
dhe pasurinë që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala jemi të drejtë, as nuk e tepërojmë në shpenzimin e saj dhe as nuk kemi kuprac në mbajtjen e saj. Lutim Allahun me emrat e tij dhe cilësitë e tij të përsosura që të na forcojnë besim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أربعة الخلفاء أئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين.